Miqtë e dashur, e ndoqëm panoramën e jetës së vështirë studentore dhe pse do të jetë një jetë kushtuar mësimit, në fakt duket se është një jetë kushtuar sakrificës. Dhe pjesa më e madhe e studentëve në fakt e kalojnë me një minimum, biles me një të ardhur mujore ose me shpenzim financiar që është më i ulës se minimumi jetik. Në fakt qendresa qytetare ka bërë një sondazh në studim në lidhje me shpenzimet mujore të studentëve. Ne ndoqëm edhe në insertin që e pam pak më parë dhe për diskutuar këtë çështje kemi të ftuar në studio tre miq të emisionit ton, Rigel Xhemollari nga qendresa qytetare, Malbor Duka, kryetar i grupimit rinor universitar demokrat për Tiranën dhe Gevjo Tabaku, drejtues i bordit kombëtar studentor dhe vetë student. Përshëndetje të treve, kënaqësi që ju kemi. Mëngjes të treve. Mëngjes. Faleminderit. Megjithatë, le ta fillojmë miq të dashur pikërisht me këta të dy që kemi në studio, Rigelsin besoj e njihni të gjithë dhe pikërisht ai duhet të jetë personi i parë që do të komentojë këto kosto, le ti quajmë të çmendura për një student. Atëre, Klavio, ne kemi bërë një anketim me 775 studentë, 5 universiteteve të Tiranës, pra Bujqësorin, Universitetit Tiranës dhe të tjerat, për të matur dhe për të parë se si letë janë shpresojmë që jemi vetëm ne që nuk i dëgjojmë. Po, po, tani po dëgjojmë. Është okay, po. Po, Rigel, edhe një herë lutem. Okay, atëre, pas 2 viteve pandemi, studentët u kthyen në kryeqytet me kosto më të larta, kosto më të larta imobilare, kosto më të larta të ushqimit, por dhe kosto më të larta të transportit për arsye të rritjes së çmimit të naftës. Për këtë arsye ne vendosëm të bëjmë një anketim duke pyetur 775 studentë se sa shpenzojnë ata gjatë kohës që janë studentë në kryeqytet. Pra, pa përfshirë tarifën e studimit. Rigel, kam përshtypjen se është pamundur që dikush të dëgjojë në këtë moment, ndërkohë do të kalojmë sigurisht tek i ftuarit tjetër që ne kemi. Atëherë, zotëri, të lutem e njëjta pyetje për ty. Pse është kjo kosto e çmendur për studentët, ndërkohë që askush nga ata që janë, le të themi, në fazë studimesh në vende të tjera, përjashtoj Amerikën ku ka një kredi dhe ka një kosto për arsimimin dhe jo për jetesën, është pikërisht kjo situatë në Tiranë? Atëherë, nëse mundem, dëgjojmë. Pak më mirë, po gjithsesi ka vështirësi. Po, po, po. Vazhdo të lutem. Atëherë, deri më sot problematikat e jetës studentore janë parë në këmbështrimin e problemit, pra ofruar zgjidhje konkrete dhe reale që përmirësojnë në thelb jetën studentore. Pra deri tani janë bërë vetëm, si thua, arnime, siç ishte për shembull pakti për universitetin, aq shumë i trumbetuar nga kryeministri Rama, por që efektin praktik e pati pothuajse afër zeros. Problematikat e jetës studentore variojnë nga tarifat shumë të larta, qoftë për arsimim, qoftë për pjesën e jetesës së një studenti, infrastruktura të jetë amortizuar, cilësia e mësimdhënies, karta studenti që nuk të ofron asgjë në thelb, sepse domethënë të ofron zbritje të ilirian blotnajnë, por që nuk të ofron asgjë, përsa i përket të mërë, përsa i përket ullit e një kancelari, të një të bëri, të një të kësaj natyre. Dhe do më thëmë, premtimin e kriminit në të shumë në tjeshtë dhe vetëm të apë në bushën për mika televizive, po që nuk pas dhe impact real në përmirësimin e jetës studentore. Edhe përsa i përket pjesën të diskutimit sotë, në lidhje me tarifët, unë e pata një mundësi që të jetë njësy raportit të publikuar nga qendresa qytetare, edhe, do më thënë, raportit të është që tre shpenzimet në mujore të një studenti janë 324 euro për muaj. Të pjesën kryesore, e mbulon pjesa ushqime, 20% e kësaj shkume, shkume për ushqime, dhe 23.6% akomotiv. Ndërkohë që 8.2% shkume për literat. Dhe ajo që më duhet të raport është pjesëna që sa pak të nëzë studentët për literaturë dhe mjedës. Se ndodhë kjo? Se ndodhë të njëpa një të tjërë, apo ta mjedës të përë për shtojnë pak printimet, mjedës të studentëve? Por këndodhë sepse në piramidën e nevojave një student, ushimi edhe akumë, edhe këta duke shpenzojnë sa si për ushim, dhe akumë dikë,
Ju mbetet shumë pak e librave, e gjërave që kanë atyre. Dhe kjo është për ta lukeq. Sigurisht, duke qenë se janë student, është e domosdoshme edhe ky aspekt i jetës nuk mund kuptohet një studentore pa një teatr, kinema, pa blerje librash e kështu me radhë. Në fakt sasia e hollave është minimale, ndoshta edhe një pjesë e madhe nuk e kanë fare këtë, sepse kjo është një mesatare apo jo, zoti Xhemollari? Është mesatare. Po, kjo është një mesatare. Po, un kam një pyetje në fakt për zotin Xhemollari, i cili është marrë me këtë studim. Cila është, le të themi, shuma minimale me të cilën një student jeton? Pra ajo, le të themi, dysheme, a ka një shumë minimale e cila ka dalë gjatë studimit tuaj? Për të kuptuar, do me të edhe shkallën e varfrisë edhe të problematikës. Shpresoj të dëgjohem këtë radhë, po. Në qoftë se ma konfirmon. Po, më mirë. Atëherë, ne kemi pasur mundësi, do me thënë, që të analizojmë edhe të ardhurat, ose shpenzimet minimale dhe ato maksimale, por shuma 324 euro është një shumë mesatare që është përpjestuar për gjithë studentët e anketuar. Ka student, 20% e studentve që nuk blen asnjë rrobë në muaj. Një rreth 16% e studentëve nuk shpenzojnë asnjë lek për argëtim. Pra nuk shkojnë as në kinema, as në teatr, as në kafe e tjerë. Dhe gjithashtu ka një sasi studentësh cilës nuk përdorin, rreth 16-17% nuk përdorin fare transport publik. Pra mund të zgjedhin që të shkojnë më këmbë në universitet për shkak të pamundësisë tyre për të përdorur transportin publik. Po, me se qarkullon, me se lëvizin? Mund të përdorin ecjen për të shkuar ose rrugë tjera alternative, bicikletën, nuk e di. Nuk është se i kemi pyetur më në detaje. Ajo që ne kemi konstatuar dhe që është problemi madhor dhe kryesor, është fakti që studentët në kryeqytet e zhvillojnë jetën e tyre larg kampuseve, larg qendrave universitare. Çdo të thotë, ne kemi marrë shifrën se sa strehojnë sot konviktet në Tiranë. Dhe të gjitha konviktet e Tiranës strehojnë 5500 student. Në Tiranë, ndërkohë sa studion 78500 student. 78000 krahasim 5000. Pra, konviktet që janë aktualisht në Tiranë strehojnë 7% të totalit të studentëve. Pjesa tjetër, rreth 18% janë që mund të jenë banorë në Tiranë dhe familjet e tyre, pra që edhe familjet i kanë në Tiranë. Pjesa tjetër jetojnë në banesa me qira. Dhe destinacionet e studentëve tashmë janë bërë Fresku, Astiri, apo zonat e largëta të kryeqytetit, cilat i ofrojnë edhe një mundësi më të ulët të pagesave të qerave. Mirë po kjo, së pari rrit kostot e transportit dhe së dyti ul performancën në mësim, pasi do t'i duhet të ndroj 2 autobuza dhe 3-4 orë të shkojnë në transport për të arritur në destinacionin apo në universitetin e ti. Në qoftë se i referohemi premtimit të kryeministrit në vitin 2019 dhe kryetarit të bashkisë, ka thënë se kampusi universitar multifunksional do të jetë gati në vitin 2020 dhe sot jemi në vitin 2000, po shkojmë në 2022-shin dhe nuk kemi ende asnjë tull të vendosur të kampusi universitar. Sigurisht që kemi projektin 3D, i cili duket mahnitës, megjithëse është edhe i kopjuar, por nuk kemi asnjë tull për të marrë përsipër për të krijuar më shumë mundësi strehimi për studentët që janë në kryeqytet. Një problem tjetër i cili ka rritur kostot e ushqimit dhe ne shohim që prindrit i sjellin fëmijët në kryeqytet për të ushqyer dhe për të ndenjur me qira dhe jo për të studiuar, pra në kuptimin që ata fëmijët e tyre blejnë vetëm nga kostot blejnë vetëm 8% libra dhe literaturë dhe mjete mësimore dhe si thua shpenzimet e tjera i shpenzojnë për të jetuar këtu. Gjithashtu ne kemi pyetur studentët se sa janë të ardhurat e familjeve të tyre për të kuptuar se çfarë peshe zën shpenzimet e studentit në peshën e apo në të ardhurat e familjes dhe rreth 44-45% e studentëve janë shprehur se të ardhurat e familjeve të tyre janë nga 300 deri në 500 euro. Pra janë gati sa shpenzimet e studentit dhe kjo sigurisht që çon në një varfëri ekstreme jo vetëm studentët, por çon edhe në një varfëri ekstreme edhe familjet. Gjithashtu, një pjesë e studentëve kanë arritur që të asigurojnë bjetesën këtu në përmjet punës, ose në përmjet gjysmës e shpenzimeve nga bursa dhe gjysmë nga puna ose nga familja, por 55% e studentve financojnë 100% nga familja e tyre, dhe sigurisht që kjo është një bare madhe, në që përse marim 77.000
500, atëherë rreth 30.000 janë të financuar nga familjet e tyre dhe janë 30.000 familje që janë në vështirësi financiare për të suportuar fëmijët e tyre në kryeqytet. Ndalojmë pikërisht ky moment, do duhet të ftohemi edhe Gevio Tabakun, drejtuesi bordit kombëtar studentor, i cili vjen edhe si student, është në një studio paralele. Gevio, pyetja është, kam përshtypjen e vetë kuptueshme në këto momente, gati gjysma e studentëve rënojnë ekonominë e familjeve të tyre, sepse sidomos po të kemi parasysh që standardi i jetesës së Tiranës është pak më i lartë se qytetet e tjera. Pra si ja dalin, si mbijetojnë, cilat janë, le të themi, kompromiset jetësore, ekzistenciale që bëjnë këta të rinj? Për arsimim. Është shumë e vërtet kjo që ju po konstatoni dhe në fakt përveç se ja marrin familjes edhe në duan të punojnë vetë që në mënyrë që ata të sigurojnë disa të ardhura që ta mbështesin vetë vetën e tyre gjatë studimeve për jetesën e shtrenjtë që ka Tirana dhe për të gjitha kostot që do duhet mbulojnë si student. Këta përballen edhe me një fatkeqësi tjetër që është rroga mesatare e një studenti që punon, për cilën flet edhe anketa, dhe mbi 57.7%, po themi 60% me përafërsi, paguhen deri në 200 euro në muaj, e cila është një kosto që nuk mbulon koston që mesatarisht ka një student kur vjen për të studuar në Tiranë, që është 324 euro në muaj, rreth 380.000 lekë të vjetra, të cilat janë një shifër monetare shumë e lartë për studentët dhe për familjet e tyre, të cilat shpeshherë këta student vinë nga rrethet dhe padyshim që dihet që në rrethe ka më pak mundësi punësimi edhe për familjarët e tyre dhe detyrohen këta familjarë që shpeshherë të heqin bukën e gojës që ata kanë vetë dhe t'ja japin këtë studentëve në mënyrë që të paktën të kenë një cilësi jete drejt kufirit minimal të mundshëm. Kështu që unë e shoh si një situatë shumë problematike dhe është vërtet shqetësim. Anketa tregon dhe portretizon realitetin dhe këto siç janë në letër, ashtu janë dhe në realitet, duke folur dhe nga eksperienca ime si student. Kështu që është një anketë e mirë e cila na jep një panoramë shumë të mirë të realitetit ku studentët gjenden sot. Gevio, në fakt deri më tani ne nga ju të tre patëm një le të themi panoramë financiare të muajit të një studenti. Ndërkohë që periudha studentore e dim të gjithë e kemi kaluar disa edhe po e kalojnë, është një periudhë ndër më të bukurat, një periudhë ku njeriu eksploron sigurisht emocionalisht ana studimore dhe ana kulturore. Tani unë doja të bëja një pyetje. Me këtë minimum parash në duar, me këtë koshiencë të studentit që ai është aty për shkak të një sakrifice shumë të madhe të familjes, ndoshta me rëndesën e mësimeve të shkollës edhe kjo problematika e Covidit, si ndihet një student në Shqipëri sot, kur ka 1001 dëshira dhe po aq pengesa për t'i kënaqur këto dëshira? Nuk po pak në aspektin personal edhe të shokëve të tu. Pa tjetër që është problem, në fakt edhe tek anketa evidentohet pjesa e se sa shpenzojnë studentët për argëtim, dhe në fakt është një shifër që është shokuese për mendimin tim, 70% e studentëve shpenzojnë 80 lekë të reja në ditë për argëtim, gjë që është e barazvlefshme me një kafe. Në këtë mënyrë, çfarë mund të kujtoj ai student nga vitet e bukura të rinis, nga vitet e rinis që shumë kush në jetën e ti i kujton si vitet më të bukura dhe vitet ku ka kaluar eksperienca dhe është ka pasur atë, si me thënë, periudhën më të bukur të jetës. Çfarë mund t'i kujtoj kësaj periudhe kaq të bukur një student kur ka vetëm lek për të bler një kafe në ditë, të pi kafen e mëngjesit, për në aspektin argëtimit gjithmonë, dhe më pas të duhet që të rri, të pres dhe të menaxhoj ato pak fonde që ka për të kursyer shumë që të shkoj një të premte ose njërë në dy javë, njërë në tre javë në një lokal me miqtë dhe të bëj këtë pjesë në argëtimin. Kjo ka një aspekt në socializimit në fakt, argëtimi pastaj apo të themi bota kulturore vajta në ndonjë muzeum në ato pak gjëra që kemi apo blerja e librave nuk ekzistojnë fare apo jo? Jo, është vërtet problem. Edhe për pjesën e blerjes së librave, unë për shembull kam këtu shifrat dhe 63% e shpenzimeve që bëjnë studentët shkojnë krejtësisht për ushqim dhe akomodim.
Kështu që ua merë mendja që përqindjet e tjera janë shumë të ulta që këta student kenë një standard jetese cilësor. Përsa i përket pyetjes tuaj për pjesën e aktiviteteve kulturore, ato janë në domethënë janë në pikën e fundit, si më thën, nuk ka shumë se çfarë një student mund bëj, dhe karta e studentit që u fol pak më parë, mund të shkoni aty dhe të shikoni që ofrohet 15% ulje për servis makine, 15% me 25% e pa shumë para disa kohësh. Ndërkohë që në supermarkete ka vetëm një ulje prej 2 deri 3% për artikujt që blejnë studentët. Kështu që këtu është pak a shumë i bëjmë pak gjërat nga të mbrapt në sensin që në vend që ta ndihmosh studentin aty ku kam shumë nevojë që janë padyshim supermarketet, padyshim librarit që të blej artikujt dhe librat shkollor, ne shkojmë edhe i japim studentit 20% ulje tek servisi makinës. Kur shumë pak student në mos një shifrë minimale fare, ata që kanë makinë, kam përshtypjen nuk kanë nevojë për ato ulje. Nuk e kanë të domosdoshme ata ulje. Megjithatë, pyetja ime për të tre ju në këto momente është, italianët do të thonin kitelo fa fare, për çfarë bëjnë këto studentët këtë sakrificë? Diploma e tyre nuk i garanton një punësim. Vështirësia për të jetuar në Tiranë është monumentale. Shteti, le të themi, apo Ministria e Arsimit, Bashkia tallen me studentët, qeveria shqiptare, pavarësisht le të themi atë angazhimi që mori pas protestave të dhjetorit të 2018-s, duket se nuk e ka shumë seriozisht. Për çfarë arsye është kjo këmbgulje sot? Për të tre ju, fillojmë nga Rigelsi, më pas Malbori dhe në fund Gevjo. Në fakt, Flavio, kjo ka të bëjë edhe me mentalitetin që është familjet shqiptare, që familja duhet sakrifikoj gjithçka vetëm ta çojë një fëmijë të paktën në shkollë. Dhe kjo nuk është një gjë e gabuar, kjo është një gjë pozitive që e ka familjet shqiptare, por ajo që na ka rezultuar kohët e fundit është që të rinjtë shqiptarë po zgjidhin të emigrojnë përpara se të shkojnë në universitetet shqiptare, dhe këtë e faktojnë edhe mbyllja e të paktën 30-40 degëve në vit në universitetet, sidomos ato të rrethëve, po dhe të kryeqytetit. Pra nuk preferohen më degët, po dhe ato degë që shpëtojnë kanë vetëm 10 apo 15 student dhe janë kthyer në kurse për lëndë të caktuara, se sa në degë studimit mirëfillta dhe siç kanë qenë më përpara. Dhe këtë të kurje ne po e vëmë re nga viti në vit, dhe besoj që me kalimin e viteve do shkoj drejt mbylljes ose kolegjizimit të disa universiteteve në Shqipëri. Unë ju them nga informacionet që kam që shumë student po preferojnë edhe Kosovën përpara Shqipërisë. Ka shumë student që po shkojnë ose të bëjnë masterin ose bachelorin në Kosovë. Pse? Sepse Kosova ka dhe nuk ka as buxhet më të madh se ne, ka marrë disa masa të cilat ju lehtëson edhe jetesën studentëve. Ju ka hequr tarifën e studimit, ja u ka bërë zer. Në qoftë se një student shkon në konvikt dhe meriton të shkojë në konvikt bazuar në mesatarën e tij, ai përveç për post pagesës 30 euro në muaj që ka për konviktin, ka të përfshirë edhe një vakt brenda kësaj pagese. Pra, ka të përfshirë në mendjen publike të këtij konvikti, ka të përfshirë edhe këtë gjë. Ne nuk e shohim këtu aspektin e politikave për të stimuluar arsimimin e fëmijëve dhe të rinjve shqiptar. Pse nuk e shohim? Ne shohim që premtojnë kampuset dhe nuk realizohen. Ne kemi një kartë studenti e cila është përdorur si kartë elektorale, por nuk është parë asnjë si një kartë kombëtare dhe asnjë kartë cila shkon tek shërbimet dhe nevojat kryesore studentëve. Ne kemi një element të cilin e përmban ligji arsimit lart, që quhet kredia e butë studentore, e cila është pengi një VKM-je, që në qoftë se do të ishte miratuar, sot shumë student cilët nuk kanë mundësi që të studiojnë në kryeqytet, mund të aplikonin në këtë instrument për të financuar studimet e tyre, dhe më pas ashtu siç ndodh në Gjermani, në Angli dhe në vende të tjera, gjatë kohës që ata kthehen në tregun e punës dhe punojnë, fillojnë dhe e lajnë gradualisht të kredit butë, e cila mbështetet nga shteti shqiptar. Pra ne nuk kemi asnjë strategji, si thua, për të ndihmuar këtë stresa. Ne i lëm studentët atë që thatë ju në mungesë argëtimi, ata nuk vinë këtu për të zhvilluar nga ana psikosociale, ata vinë këtu me një gjendje të rënduar sociale. Për të sakrifikuar dhe vinë dhe rëndohen nga ana psikosociale, sepse çdo ditë kanalin se sa para do mbeten në portofolin e tyre. Tmerr, Malbor. Atëherë, konstatimi ju është shumë i drejtë, në fakt, Flavia, sepse domethënë kjo apati dhe kjo tem që ka dhënë nga studentëve përballë gjithë kësaj
shpjegimet vështirë që i ka thënë. Unë mendoj që shpjegimi është fare shumica studentëve e shohin diplomën e universitetit si biletë ikje në Evropë. Mm-hmm. Pasi në moment që ti je arsim një profesion, automatikisht nuk po kuptua janë ajo të shumë më kolajt, që të rëpun për të së të partë. E kuptoj. Dhe kjo mendoj që është arsye kryesore. Dhe kjo shpjegohet fare kollaj edhe me statistika. Sa e të shpipe, mua largo. Edhe që të studentë të mjekësisë, si pas në fund të instatit, duan të largohet nga Shqipëri. Pra këta studentë prandaj, pulin kokën edhe e pranojnë të gjithë, është të kryem të vitë shkollë dhe pasaj... Është një investim, do më thënë. Është një investim që do të vilet shumë shpejt, me sa kuptoj. E shofin si bilet ike, bra, marë diplomen, pisen e universiteti këtu, ike atje. E trisht, por e vërtet edhe kje. Dhe një shatë që doja ta cekja, dhe më thonë të sot që. Mi afton të shkërëm që nga 2.000 jetë anë, që sot, sasia e parave që i alokohet arsimin tërsi, për edhe arsimin e karu që të mundë dhe ullur. Këtë që ishte 4.24%, pasa erë në 3.29, dhe në përgjëtën e vitit 2022, kështë të ishtë dedikuar për arsimin lartë, të rastit, që të dedikuar të senaturve që akoma së tjetë që a kanë fëtuar puna për jo. E qartë. Gevjo, për ty? Pra, komenti fundit? Po, në fakt, gjithë studentët duan një arsim cilësor, edhe gjithë ata që nisin shkollën e lartë, e nisin pa dyshim që në një të ardhme të afërt, shpresojnë ata që e nisin, të kenë mundësi që të nisin një punë me pagë të mirë dhe me pagë si pas standartit që ata do duhet kenë me kompletimin e arsimit lartë. Fatkeqësisht, kjo çfarë po thot Malbori është totalisht e vërtet. Në fakt, shihet diploma universitare, pa çka se vjen nga universitetet tona të cilat dihet që nuk kanë cilësinë e dur, shërbejnë si një bilet për të shkuar jashtë vendit. Dhe më ata persona ose ato degë studimi që janë më shumë pjesë e kësaj lloj pikpamje të gjës, janë degët e mjekësisë pa diskutim, janë dega infermierisë, që ti nëse shkon sot në fakultetin në Universitetin e Mjekësisë, edhe ti shkon dhe pyet në një klasë të infermierisë se çfarë do bëni pasi të përfundoni studimet, i ke mbi 95% e sigurt, të cilët thonë që sa të mbaroj 3-vjeçarin, bachelorin, pra pa pas nevojë fare për master, do shkoj do emigroj drejt Gjermanisë. Kështu që është një situatë goxha në sytë e mi është goxha e ndjerë dhe goxha problematike për cilën duhet punojmë. Dhe ne si të rinjë aktivist, po edhe qeverist i bëjmë thirrje vazhdimisht edhe në përmjet protestave që të ketë një reagim dhe të stopojnë këtë rjedhje masive të forcës së të rinjëve nga vendi, sepse është realisht problem dhe do mbetemi me 500.000 banorë në fund të 500.000, popullësia do mbetet 500.000 në fund të disa viteve nëse vazhdojmë me këto ritme. Gjeri, unë kam sërish një pyetje, është pyetja ime e fundit për ty, si student gjithmonë, duke qënë se është kjo situatë financiare dhe rëndesa me madhe bie mbi familjet e studentëve, a e ka studentët vetë koshiencën, ndërgjegjen dhe shqetësimin dhe prekupimin për të gjetur një punë në mënyrë që të ndihmojnë sa të pak financiarisht edhe familjet e tyre në këtë ndërmarje të përbashkët familjare. Dhe sa prej tyre arrin ta gjejnë këtë punë, çfarë lloj pune është dhe si ndikon kjo punë në studimet e tyre? Pra, pak a shumë studentët që punojnë, mund na i përshkruash pak? Tani ashtu çështja, kur ti je student dhe ti do duhet që të punosh në mënyrë që ti të sigurosh edhe ca të ardhurat shtesë që të suportosh qëndrimin tënd në Tiranë dhe studimet e tua, është diçka. Ti do sakrifikosh o njërën pjesë o pjesën tjetër. Që do të thotë një student i ekselencës e ka të pamundur që të punojë gjatë kohës që ai studion. Patjetër që ka raste, patjetër që ka student që ja dalin e kanë bërë, do e bëjnë dhe padyshim që funksionon në disa raste. Por shumica e personave që unë njoh, të cilët disa prej tyre janë ekselent me arsyetimin që një punë
sado pak orë të ketë ajo punë, do interferoj me ciklin e studimeve tyre, pra me atë mënyrën se si ata e rregullojnë ditën për të studiuar. Atyre u prish punë sepse ata në fund ditës nuk mund të marrin mesatarin që meritojnë, sepse interferon kjo pjesa e punës. Pastaj pjesa tjetër është çfarë opsionesh kanë. Opsionet janë normalisht call center, kamarier dhe gjëra të kësaj forme, të cilat nuk janë punë dinjitoze për një student i cili sa po ka njësë karrierën e ti edhe supozohet që të hy në punë në profilin e ti, të paktën me një internship, ku vim dhe të problemi internshipeve që janë në mas të pa paguara dhe detyrohen studentët që punojnë 4 orë, do njërë edhe më shumë pa marë asë dhe një të ardhëm brapsht. Kështë janë një sërë problemesh në fakt për cilat nuk na del t'i flasim brenda 2 minutash, ama arsyeja kryesore për studentët shumë të mirë është që interferon me shkollën dhe ata do duhet sakrifikojnë mesataren që t'ken këto t'ardhura. Pjesa tjetër është paga që është jashtë zakonisht e ullët, 100 me 200 euro, ndërkohë që pjesa tjetër pastaj është edhe që këta nuk kanë mundësit mira punësimi. Sigurisht jemi në limitet e kohës si që the dhe ti Gevi, me gjithë dhe doja një koment të fundit, ka disa student që e bëjnë me bindje arsimin e lartë, e bëjnë me dëshirë, e bëjnë me gjitha për te sakrificave të jashtë zakonshme duke u përshtatur me kushtet e Tiranës, dhe janë herojnë vërtet ata dhe familjet e tyre. Por do doja të kisha komentin tënd, a kemi student pakten që kanë mundësin të angazhojnë në profesionet e tyre për cilat ata studiojnë dhe më pas vazhdojnë dhe mbi gjitha internshipet, edhe vetë shteti, internshipi e ka keq kuptuar, duket sikur është një proces për të hequr qafe, por në fakt është zanafilla e punësimit, zakonisht në botë internshipi është hapi i parë i punësimit, pikërisht tek e njëjta kompani ku ke bërë internshipin, ndërkohë tek ne bëhet në shtet. A e respekton shteti konceptin e internshipit? Nuk e di cili nga ju do ta bëj një koment për këtë, është e lirë, kështu që zgjidheni në këtë moment me konsensus dhe me mirëkuptim. E fillojmë nga Xhemollari gjithsesi. Po e caktojmë. Okej. Sa cilë që me këta të rinë? Në fakt, ja lash Gevjas me qënë sa i nisi çështjen e punësimit. Sa i përket internshipeve, nuk ka një bazë ligjore cila regulon këtë lloj praktike tek institucionet qoftë publike apo jo publike, dhe duke qënë se nuk ka një bazë ligjore, abuzimet janë të mëdhaja. Marrin student 2 muaj, 3 muaj në praktika apo internship edhe më pas nuk i paguajnë. Nuk ka kontratat cilat janë të reguluara si pas kodit civil për internshipet apo për praktikat e punës. Dhe kjo sigurisht sjellë një demotivim dhe demoralizim nga ana e studentëve. Sigurisht që ka dhe raste të suksesit, po këto më shumë nga organizata ose nga institucione ndërkombëtare cilat operojnë në Shqipëri dhe këto sigurisht që arrin të punësojnë studentët. Sa i përket institucioneve publike, këtu ka pasur një premtim në kuadër të paktit për universitetin që u quajtë praktikat e ekselentëve. Ne e njohim shumë ekselentët cilët janë punësuar në përmjet saj praktike, pasi kanë bërë një vit praktikën e ekselentit, ata kanë dalë përsëri në tregun e punës pa punë. Të bëndë dhe janë këtër të pa punë, pasi kjo ka shërbyrë vetëm për një vit, dhe pas një viti këta student janë sërish në kërkim të një pune, pra nuk është se i ka shërbyrë për t'i futur si punonjës të administratës publike, pavarësisht se kanë qenë ekselent, kanë qenë me të gjitha dhjeta, dhe sigurisht puna që kanë bërë si ekselent nuk është se i ka lënë të kënaqur, pasi i ka lënë diçka që mund tjetë pa lidhje me profesionin e tyre, apo me atët se qka ata mendoni se do të punoni në këto institucione. E kuptoj, Malbor? Atërë, do më thënë, paka shumë kuadrë ligjore dhe pjesa e internshipëve u përmend nga Ari Gelsi edhe... Do të ishtoj mërë kushte më shumë rëndësi pjesës e stafave, pjesës e incentivave të reja teknologjike. Du të ne, do më thënë, pjesa teknologjike pëthuj se është inexistente, të inisiativa të reja nuk është se mbështete nga qeveria, nuk është se existojnë grant ose edhe në qofë se existojnë. Do më thënë, nuk është ekziston një informacioni për gjithë, se për njësër një edhe mendoj që du tjetë pikërisë e pjesa ku ne duhet shtim më shumë që ti motivojmë këta të rinë, që të rinë këtu të njësim bidesin e tyre të kontribojnë dhe djetë edhe apsidit të bëshë. E qartë.
Atëre, Gevjo, e fundit, komenti fundit, lutëm. Po, në fakt, për pjesën e internshipeve, është si që thamë para folësit, ka raste që në universitet publik e thjesht merë atë letrën, fletën që është për program në internshipit, ti shkon në një qëndër kursesh, po themi, ta plotësojnë edhe jenë regullë e ke kryer praktikën, kështu që pa diskutim që është një mekanizëm që nuk e bën punën si që duhet. Pastaj kjo që thot Malbori për pjesën e iniciativave të biznesit nga të rinjt, shumë e vërtet, ka kosto shumë të lartë krimi i biznesi dhe nuk ka fare support nga ana e qeverisë që kjo të lehtësohet për të rinjt të paktën. Dhe si mundet një njeri që ka kaq shumë shpenzime, që ka kaq të ardhura të ulta, të krijoj dhe biznesin e ti, kur në fakt ati me zi i del të kaloj muajnë. Kështu që duhet ketë incentiva, duhet promovojnë start-upet, duhet promovojnë bizneset në lidhje me teknologjin, edhe pastaj do mund t'i shojmë hajrin, edhe jetës studentore edhe gjithë rinis tonë. Nëse kemi incentiva tila, edhe mendoj që do kemi edhe sukses në format tjera. Të shpresojmë. Gjithsesi, sot ju falenderojmë, në këtë moment ju falenderojmë për... Shumë të mirë, falenderojmë për kohën që na dhat, dhe sigurisht edhe shpjegimet, ju urojmë ditë dhe punë të mbarë. Përshëndetje. Faleminderit. Mirë.